pas luftës Kush jemi ne, titullohet shfaqja teatrore nga Robert Nuha, që do të vi premierë në skenën e teatrit kombëtar në Tiranë në 28 nëntor në orën 19:00. Ekspozita Salloni i Vjeshtës, edicioni i 18, vjen të jetë çelur në Galerinë e Arteve në Shkodër që prej 26 nëntorit. Ekspozita me 75 artistë pjesëmarrës do të vijë të qëndrojë hapur çdo ditë deri më 10 dhjetor. Ekspozita Keep Calm and Smile nga fotografi Kora Basha çelët më 28 nëntor në Bunkart 2 në Tiranë. Ekspozita do të qëndrojë hapur deri më 30 nëntor dhe sill 25 fotografi bardhëzi. Tirana Art Weekend, panairi pavarur i librit, çelët më 28 nëntor në orën 17:00 tek Boulevard Art and Media Institute dhe Stil Creative Hub. Nëntori festiv vjen në Sarandë me aktivitete të ndryshme në 27 nëntor në orën 17:00 në sallën e bashkisë do të mbahet aktiviteti artistik kulturor Jeho Nëntori i Lirisë, ndërsa më 28 nëntor në orën 10:00 do të organizohet ceremonia e ngritjes së flamurit në pedonalen e qytetit. Festat e nëntorit në Vlorë vijojnë më 28 nëntor me disa aktivitete. Ceremonia zyrtare e ngritjes së flamurit do të mbahet në sheshin e flamurit në orën 10 paradite. Festojmë së bashku në Gjirokastër është aktiviteti që vjen në kuadër të festave të nëntorit në mjediset e Kinoteatrit Zini Sako, më 28 dhe 29 nëntor në orën 10 deri në orën 18:00. Parada Shqiptare 2024 nga Albania Roots mbahet prej orës 9 të mëngjesit deri në orën 19:00 në sheshin Nën Tereza në Tiranë më 28 nëntor.